Adela Mucolli nuk është më ajo vajza e vogël, e cila 8 vite më parë realizonte role episodike në balete të ndryshme, tashmë që prej 2 vitesh, fal punës së saj ja ka dalë të jetë soliste e parë në trupin e baletit dhe të realizojë role të mëdha. Baleti është vetëm punë. Është vetëm punë, është pasion dhe sigurisht që ka vetëm një qëllim, që duhet arrish aty ku do ti. 6 vite më pas, në premierën Arthuesit, në koreografinë e Ilir Kernit, e sjell në rol kryesor atë të Klarës, por ajo jetson edhe patikenën e sheqerit. Këtë balet e dashuroj realisht, ka një muzikë të jashtëzakonshme, është një balet që e përfaqëson një balerinë klasike denjësisht dhe mendoj që çdo kush në karrierën e vet duhet ta ketë si repertor. Këtë balet nuk e ka për herë të parë, por më herët luante shoqet e Klarës e tashmë plotson ëndrrën e saj, pasi ky balet kërkon nivel të lartë artistik. Tani besoj se kam rritur te teknika. Formimi klasik sipas balerinës të jep mundësi që të realizosh edhe karaktere kontemporane dhe me këtë ja ka dalë ku përzgjoll nga koreografi Angelin Përlocaj për baletin Dasma në rolin kryesor. Artistja kur vihet përballë zgjedhjes, peshorja janon më shumë tek klasikja. Baletin klasik mund të them që e ndjej më shumë. Sigurisht kontemporania është jashtëzakonisht e bukur, unë kërcej dhe kontemporane, por ajo çka unë tërhiqem pak më shumë është klasike. Premiera e Arthuesit vjen në një ditë simbolike, në ditën e të dashuruarve, por kjo thot se këtë rol ja dedikon vetes. Të gjithë punës time. Edhe një personi special? Personi special mund të jem unë përderisa është baleti dhe unë. Gjatë provave ka pësuar një tërheqje në këmbë, është e vendosur që do t'ja dalë edhe dëmtuar. Për mua është hera parë faktikisht që kam një dëmtim, sot është dita e dytë e kësaj dhe përderisa unë ja dola në prova, shfaqja do dhe 5 ditë tjera, do të jem shumë mirë. Ndërron që në repertorin e saj si soliste të realizoj 2 role shumë të dashura. Ndoshta do të them do ishte Black Swan, Mjelma e Zezë dhe Balerina, që ato janë qëllim që ti kem në karrierë. Lidhur me dashurinë, nuk preferon shumë të flasë, por le të kuptoj se njeriu i zemrës është mirë të jetë nga njëjta fushë, pasi i lidh shumë çka. Dashuria mendoj që nuk pyet. Zakonisht balerinat janë gjithë njëri me tjetrin këtu. Edhe me ty ka ndodhur kjo? Është për pjesën dashurisë nuk më pëlqen të flas për jetën time personale. Më parë për arsye se nga sepse është puna. Është puna, besoj kjo është arsyeja. Është afeksioni, mendoj unë. Afeksioni për punën. Për punën janë shumë marrë prova. Adela dhe ti këtu rreth e qarke paske. Unë nuk them gjë për pjesën time. Të uroj sukses dhe shumë faleminderit.